Kemi mbërritur në këtë mënyrë edhe në fund të kësaj puntate. Është një moment vërtet shumë prekës, Mubli ku të na mirë kuptoj, është ndarë nga jeta, artista jonë shqiptare Emi, ngushëllimet më të sinqerta shkojnë për familjarët dhe më të dashurit e artistës, ne e kujtojmë në këtë formë. Të kuptoj.